Me anë të hirit të Zotit tonë Jezu Krisht, do të lexojmë nga Dhjata e Vjetër, nga mbretërit 2, sipas Biblës që kam unë në faqen 428, 429, kapitulli 13 dhe paragrafi 10. Paragrafi 10. Kapitulli 13, paragrafi 10, tek mbretëri 2. Kapitulli 13, paragrafi 10, tek mbretëri 2. Në vitin e 37 të Joasit, mbretit të Judës, biri Jehoahazit, filloj të mbretëroj mbi Izraelin në Samari dhe mbretëroj 16 vjet. A i beri atë që është e keqe në sytë e Zotit dhe nuk u larguan nga mëkatet e Jeroboamit, birit të Nebatit, me të cilat e kishte berë të kryen të mëkate e Izraelin për vazhdoj në këtë rrugë. Pjesa tjetër e bëmave të Joasit tër atë që beri dhe trimëria me të cilën luftoi kundër Amaciahut, mbretit të Judës, a nuk janë të shkruara në librin e kronikave të mbretërve të Izraelit? Kështu Joasin e zuri gjumi me etrit e tij dhe Jeroboami u ul mbi fronin e tij, pastaj Joasi u varros në Samari me mbretrit e Izraelit. Eliseu u sëmur nga një sëmundje prej së cilës duhet të vdiste. Prandaj Joasi, bret i Izraelit, erdhi ta shohë dhe qau mbi të duke thënë: o atim, qerja e Izraelit dhe kalorësit e ti. Atëherë Eliseu i tha: merë një hark dhe disa shigjeta. A i mori një hark dhe disa shigjeta. Eliseu pastaj i tha mbretit të Izraelit: roke harkun. A i e roku dhe Eliseu vuri duart e ti mbi harkun e mbretit. Pastaj i tha: hape dritaren nga lindja. A i e hapi. Atëherë Eliseu tha: gjuaj, a i gjuajti. Pas kësaj, Eliseu i tha: shigjeta e fitores së Zotit dhe shigjeta e fitores kundër sirvet, sepse ti do t'i mundësh sirret në afek deri sa t'i shfarosesh. Pastaj tha: merri shigjetat, dhe a i mori. Eliseu i tha pastaj mbretit të Izraelit: rrihe token. A i e rrahu tri herë dhe pastaj u ndalë. Por njeriu i Perëndis u zemërua me të dhe i tha: duhet ta kishe rrahur 5 ose 6 herë, atëherë do t'i kishe mundur sirret derisa ti zhdukje fare. Tani përkundrazi do t'i mundësh sirret vetëm 3 herë. Pastaj Eliseu vdiq dhe e varrosën. Në fillim të vitit vijues, disa banda moabitësh pushtuan vendin. Por ndodhi që ndërsa disa varrosnin një njeri, pa një band plaçkitësish, kështu e hodhen njeriu në varrin e Eliseut. Sa arriti ai të prek kockat e Eliseut, u ringjall dhe u ngrit në këmbë. Amin. Tani 10 fiset e Izraelit janë të larguar nga Perëndia, por nga frika, ky mbreti i Izraelit, Joasi pra u largua, jo më falni, Jeroboami u largua dhe bëri që të adhurojnë zotër të tjerë dhe kështu populli i Izraelit beri atë që nuk ishte mirë në sytë e Perëndis, sepse kur njeriu nuk qëndron në fjalën e Perëndis, në të vërtetën bën veprime të këqija përpara Perëndis, sepse çdo paudhësi është mëkat dhe çdo padrejtësi është përsëri mëkat. Por mbret erdhi koha që të bëhet tani me Joasi, mbret i Izraelit, i cili ishte biri i Jehoahazit. Edhe ai beri vepra të këqija, sepse nuk u pendua, nuk u kthye tek Perëndia, pavarësisht se njifte fjalën e Perëndis dhe vullnetin e Perëndis, dhe qëndroi kembgulit që të qëndroi në rrugën në të cilën kishte përshkruar mbreti përpara Jeroboami. Por kishte diçka të veçantë ai njeriu në mënyrë që të gjente hirë për para Perëndis. Atëherë në atë kohë, profeti nga Perëndia ishte i caktuar Eliseu, me të vërtet një njeri i shenjt i Perëndis, pra ky Eliseu, i cili ishte shumë i zellshëm, kishte një prezencë të madhe
të dhenë nga Perendia, që kishte një shpërblim të madh kjo prezencë e tia, por që kërkonte Perendin gjithnjë, ku Perendia ishte gjithmonë i fuqishëm me te. Pra, Eliseu ishte një njeri që dëshironte dhe kërkonte gjithmonë praninë e Perendis, jetonte për Perendin dhe kërkonte vetëm Perendin. Joasi kishte këtë karakteristikë të bukur, se Eliseun, jo vetën që e donte atë njeri të Perendis, të bekuar të Perendis, por edhe e respektonte, duke patur frikën e Perendis, por edhe kishte diturin se Eliseu, pra dinte se Eliseu, ishte karroca ose qerrja e Izraelit dhe kalorësit e ti, pra ishte forca e Izraelit, e forca e Perendis në Izrael, ku për hir të Eliseut, Perendia e mbrënte Izraelin. Dhe mundësisht shumë herë dhe në shumë mënyra dhe në me shumë mënyra të ndryshme e mbrënte. Sikurse përpara Eliseut, Perendia ishte me Ilian, dhe për këtë arsye edhe Eliseu, kur arriti tani me koha që Elia të rëmbehej në qiell, kishte një fund të veçantë në jetën e tij këtu në tokë Elia, kështu Eliseu e ndoqi Elian pra, dhe me zel të madh brenda tij kishte atë dëshirën që të kërkonte pjesët të dyfisht të frymës së shenjtë nga që kishte Elia profeti përpara tij. Çfarë kishte menduar, kishte mendime të bukura Eliseu. E dini vëllezër dhe motra se ka mendime të këqija, ka mendime që janë dhe mëkatare, që janë përprishje, por ka edhe mendime që mendon njeriu, mendime të shenjta dhe mendime të zellshme për Perëndin. Ah, sikur të mundja ti kërkoja Perëndis të më jepte pjesë të dyfisht të frymës së shenjtë nga Elia që ka. Nga Elia profeti. Sa i lavdishëm do të ishte Perendia dhe se sa e bekuar do të ishte prania e Perendis në jetën time. Dhe kjo nuk e lente Elian Eliseu. Kudo që shkonte Elia, shkonte me te Eliseu. Dhe kur arriti dhe të kaloi edhe Jordanin, lumin e Jordanit, i cili ishte edhe një lum i egër në atë kohë, Eliseu endoqi Elian. Nuk e linte. Sepse në shpirtin e ti kishte një kërkesë që të përmbushej, kishte një dëshirë që të merte pjesë të dyfisht të frymës të shenjtë nga ajo që kishte profeti Elia. Elia, njëri i Perendis, e kuptoi zelin që kishte Eliseu, e dinte se Perendia e drejtonte Elian që të thërriste Eliseun, por Perendia përfundimisht e thirri Eliseun pran Elias dhe pak përpara se të ikte i thot, çfarë don të të jap? Çfarë don të të jap? Të lutem Perendis që të jap. Dhe gjeti rastin dhe e shprehu dëshirën e tij përpara Perendis tek Elia, duke i thënë se dua pjesën të dyfisht të frymës së shenjtë që ke ti. Dhe kështu Eliseu tha, u trëndit dhe tha, ma një gjetër të vështirë kërkove, por nuk uzu me te, mundësisht i pëlqeu kjo që i kërkoi Eliseu. Sepse tek të gjithë njerëzit e Perendis dhe tek vetë Perendia, i pëlqejnë ato që janë të zellshëm nga ana frymërore, ata që janë të zellshëm për frymën e shenjtë. I pëlqen Perendis që të ketë njerëz të zellshëm për frymën e shenjtë. I pëlqen Perendis që të djeg zjarri i frymës së shenjtë, të japë frymën e tij tek familja apo tek kisha, sepse çfarë tha Perendia? Tha se Krishti do t'ju pagëzojë në frymë të shenjtë dhe në zjarr. Pra të djeg zjarri, të valoj fryma e shenjtë brenda. Por i thot Elia se kjo nuk është në dorën time, është në dorën e Perendis. Dhe për këtë arsye, në qëse do të më shohësh duke më rëmbyer Perendia, në qëse do të më shohësh, do të thot se Perendia është përgjigjur kërkesës tënde dhe do të jap këtë kërkesë pra pjesën e dyfisht të frymës që kam unë. Dhe kur po ecnin, erdhi një qerre e zjartë, e rëmbyen profetin Elian dhe Eliseu i shikonte dhe bërtiti me të madhe.
duke thënë, O at, qerrja e Izraelit dhe kalorësia e ti. Ikën lavdia e Perëndis nga Izraeli, por e dinte se kishte edhe vazhdim. E dinte shumë mirë për vazhdimin që do të kishte në jetën e ti, për në veprën e Perëndis që do të bente me jetën e ti. Dhe kështu, Elia duke u marrë, i ra rrobat që kishte dhe i ra manteli mbi Eliseun. Dhe me të vërtet, Perëndia ishte në mënyrë veproi në mënyrë të fuqishme me Eliseun. Këtë e njofti tani me i gjithë Izraeli, por edhe Joasi si mbret e vlersonte veçanërisht. Ishte diçka që e dallonte nga të gjithë izraelitët e tjerë. Dhe kur mësoi se Elisea është sëmur, i sëmur nga Zoti sigurisht, i cili do të vdiste nga kjo sëmundje, sepse në gjithçka ka një fund. Atëherë u mërzit jashtë mase dhe vazhdoi të qaj dhe vrapoi për të vajtur tek Eliseu dhe ai me kërkesa, për të marrë kërkesa. Për kur ja afrua Eliseut, nga tepricat e zemrës së tij dolën fjalet e Eliseut, fjalet që ishin të pëlqyeshme në për Perëndin, duke thënë, o atim, qerrja e Izraelit dhe kalorësia e saj, dhe qante për para Eliseut. Ikën tani me njeriu i Perëndis, thote Joasi. Besimi i ti ishte tek Eliseu. Shpresa e ti, Joasit, ishte tek Eliseu, sepse Perëndia ishte pra me Eliseun. Një njeri që i beson Perëndis, për hir të Eliseut, dhe që i shpreson tek Perëndia për hir të Eliseut. Për ne, vëllezër dhe motra, gjërat janë akoma më të mira dhe akoma më të lehta që të përmbushen ato premtimet e mëdhaja që na ka dhënë Perëndia në jetën tonë. Sepse besimi jon është tek Jezu Krishti dhe shpresa jon është në Jezu Krishtin. Dhe qerrja e kishës dhe kalorësia e saj është Jezu Krishti. Forca dhe fuqia e kishës është Jezu Krishti. Forca e familjes tënde është Jezu Krishti. Forca e jetës tënde, val, a është Jezu Krishti përfundimisht. Dhe kështu, Joasi ju afrua nga njëra anë duke u mërzitur se po ikën Eliseu, por nga ana tjetër me shpresë se Perëndia do të veprojë në te. Nuk dinte të kërkonte, nuk njifte gjërat frymërore që të kërkonte diçka, sepse ato që dim, ato kërkojmë. Dhe ta them pak më saktë. Ato gjëra që i dim dhe i njohim, i kërkojmë, sepse ne dim shumë gjëra. Eliseu dinte dhe njihte forcën e frymës së shenjtë tek që shikonte tek Elia, e dinte dhe e kërkoi. Mundësisht pjesë të dyfisht të frymës që kishte Elia. Joasi e njihte forcën e frymës së shenjtë tek Joasi, por nuk dinte për gjërat frymërore dhe kështu shkoi të kërkoi ato gjëra që dinte. Kërkoi ndihmë nga Perëndia përpara se të ikte Eliseu. Dhe Eliseu mori harkun dhe shigjetat dhe i tha Joasit, merre harkun dhe shigjetat dhe i tha mbretit të Izraelit, vendose dorën tënde mbi hark dhe merri. Dhe Eliseu i mori duart e tij dhe vendosi mbi duart e mbretit. Pra, forcën e ti ja jep në duart e Joasit. Dhe i tha, hape tani dritaren dhe gjuaj. Dhe Eliseu i tha, gjuaj dhe ai gjujti.
dhe I tha një fjalë të Perëndis, duke I thënë se kjo është shigjeta e fitores që të jep Zoti. Shigjeta e fitores së Zotit dhe shigjeta e fitores kundër Sirianëve ku ishte frika dhe tmerri I Joasit, sepse I ishin afruar Izraelit Sirianët dhe ishin bërë shumë gjëra në atë kohë, në atë luftra, pra të Sirianëve ndaj Izraelitëve. Dhe lutja e tij dhe fryma dhe fjala Perëndis nëpërmjet frymës së shenjtë flet, duke I thënë, ti do t'i mundesh sirret në afekt derisa ti shfarosesh. Dhe akoma I tha, merri shigjetat dhe ai I mori. Dhe Eliseu I tha mbretit të Izraelit, rrihe tokën. Ai e rrahu 3 herë tokën, por pastaj ndaloi. Por njeriu I Perëndis u zemërua me të dhe I tha, duhet ta kishe rrahur 5 ose 6 herë tokën. Atëherë do t'i kishe mundur sirret derisa ti zhdukje fare. Por tani përkundrazi do t'i mundesh sirret vetëm 3 herë. Kështu u zemërua. Ma pse u ndalove që të rrihje tokën me shigjetat? Ma ishte një fjalë e Perëndis edhe në për ty. Zhduki derisa ti shfarosesh Sirianët. Pse ndalove? Pse nuk vazhdove duke ju bindur gjithnjë fjalës së Perëndis që të rrihet tokën? Derisa e dije se me fjalën e Perëndis dhe me forcën e frymës së shenjtë, gjithçka është e mundshme për Perëndin dhe gjithçka është e mundshme për atë që beson. Pse ndalove? Dhe shumë përgjigje do të mund të jepte nga mendja e ti, Joasi. Ma të gjuaj kot në erë, nuk shoh ndonjë rezultat. Ma nuk po gjuan si pas shikimit, por gjuan si pas besimit. Nuk I bindesh fjales e Perëndis si pas shikimit, por I bindesh si pas besimit. Përse e humbe durimin tënd? Përse e humbi durimin e ti, Joasi? Dhe qëlloj vetën 3 herë token. Duhet durim që të kryesh veprën e Perëndis. Durim deri në fitore. Dhe këtu vëllezër dhe motra të dashur, është mesazhi I madh I Ungjillit të Jezu Krishtit. Apostulli Paul thot se I bekuar qoftë Perëndia dhe ati Zoti tim Jezu Krisht, I cili na bën neve që të jemi gjithmonë fitimtar në përmjet Jezu Krisht. Dhe Perëndia ka parashikuar që në përmjet Eliseu të jape fitore Joasi. Por ja që Joasi e humbi rastin. Dhe disa herë, është që humben rastet dhe nuk I gjenë me dot. Sekreti I madh I fitores, fitorja në përmjet Jezu Krishtit nga ati qëllor, bazohet në masën dhe në vazhdimin që e bindjes tënde ndaj fjales e ti. Se sa I bindesh dhe se deri kur qëndron I bindur. Për ndryshe fitore nuk ka. I pari që fitoi, si pas vullnetit të atit, ishte Jezu Krishti, I cili në trajt, nga Perëndi që ishte u kthye në trajt njeriu, e boshatisi vetën e ti dhe e përuli vetën e ti. Si e përuli vetën e ti, duke u bindur deri në vdekje. Duke u bërë I bindur deri në vdekje, dhe mundësisht çfarë vdekjet, mundësisht në vdekjen në kryq. Dhe përse e thekson këtë, sepse kjo vdekje ishte shumë tranditse, do të mund të thoshte nuk duroj dot më, tani po iku, po ndaloj veprën time. Nuk mundem më, deri këtu, nuk vazhdoj dot më. Por Zoti jon qëndroi deri në vdekjen e tij, do me thënë
3 orë I kryqëzuar mbi kryq me duar të shpuara dhe me këmbë të shpuara nga gozhdat dhe me kuror me xhemba. Vëllezër dhe motra, sekreti I fitores për ty dhe për mua, për familjen tënde dhe për familjen time dhe për kishën tonë është masa se sa I bindemi. Dhe fundi I bindjes. Po të ndalonte, sikur se ndaloi Joasi, po të ndalonte Jezu Krishti veprën e Perëndis, nuk do të kishte asnjë rezultat. Nuk do të kishte fitore. Por shkatërrimi I djallit dhe shembja e djallit në kryq të Golgotës erdhi kur Jezu Krishti tha se mbaroi. Tani e jap frymën time e dorëzoj oat tek ti. Pra deri në fund e çoj veprën e tij. Dhe nga që e përuli veten e tij, duke u bërë I bindshëm deri në fund, për këtë arsye edhe Perëndia e lartësoi. Për këtë arsye I dha Perëndia atë emër mbi çdo emër. Për këtë arsye dhe të gjunjëzohet për para ti gjdo gju që është toksor, qelor apo nën toksor. Sa krim, sa gjuna për Joasin e, kishte të gjitha karakteristikat e mira, le që nuk ecë të mirë për para Perëndis, kishte mundësin që të merte fitoren ndaj Perëndis, që të fitonte pra me hirin e Perëndis, që Joasi të fitonte për hir të Eliseut mbi Sirianet në atë kohë që ishte një tmerr për Izraelitet, populli I Siris. Por ja që fatkeqësisht u ndalua, ndaloi. Vëllezër dhe motra, të mos ndalojmë, ju lutem. Vëllai im dhe motra ime, mos ndalo. Por vazhdo. Le të mos ek, mos të heqim, thot fjala Perëndis, pranin që ka një shpërblim të madh, nga që kemi nevojë për durim, që të bëjmë dhe të kryejmë vullnetin e Perëndis, në mënyrë që të shijojmë dhe të marrim premtimet e atit. Bindja pra është gjenja ose karakteristika kryesore në jetën e të krishterit që të dalë fitimtar. Me hirin e krishtit, në përmjet Jezu krishtit, në të gjitha gjendjet dhe në gjithçka që ndodhë në jetën e ti. Mos ndalo. U zemrua Eliseu. Ma përse ndalove? Përse nuk vazhdon? Përse nuk vazhdon në betejën e mirë? Përse nuk vazhdon të mbarosh rrugën tënde? Përse nuk vazhdon duke mbajtur besimin tëndë? Përse thua se nuk duroj do të me? E din se çfarë do të thotë se nuk duroj do të me? Mos vallë deri tani ke duruar me forcën tënde? Mos vallë deri tani ke arritur deri këtu me mundësinë tënde? Vazhdo.